فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dashur vëllezër, Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur në Kur'an disa shenja që ja dha Musait alayhi wassalam, shenja të cilat në fakt qenë dënim për Firaunin dhe popullin e tij Qibtët, por në të njëjtën kohë ato dëshmonin për profecinë e Musait alayhi salatu wassalam. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Ne ju dërguam atyre si dënim tufanin, një vërshim i madh uji që va përmbyti tokat, të mbjellat, pemët, frutat dhe perimet. Wal jarad, karkalecët. Allahu subhanahu wa ta'ala u dërgoi një numër të madh karkalecësh, të cilët brenin bimët, frutat, perimet, dyert, tavonat dhe rrobat e tyre. Kështu kanë përmendur komentuesit e Kuranit, se Allahu i lartësuar përmend el jarad, karkalecë. Wal qummala. El qummel një lloj insekti që sipas një shpjegimi të dietarëve ka dëmtuar frutat dhe perimet e tyre dhe ka dëmtuar dhe ka ngrënë, ka dëmtuar dhe kafshët e bimët. Ata mbaheshin me mishin e kafshëve dhe produktin e tyre, por ky insekt i dëmtoi. Gjithashtu mbaheshin edhe me fruta, me perime e me drithëra, ky insekt i dëmtoi. Ka dhe një mendim tjetër që bëhet fjalë për parazitin që shkakton smundje dhe mundim njerëzve. Allahu e di më së miri, prapë që një formë dënimi për ta. Wal qummala wad dafadi'a dhe bretkosat. Bretkosat pa mbushën enët, ushqimet dhe shtretërit e tyre. Kudo gjenin bretkosa. Mundim dhe dënim i madh. والضفادع والدم dhe gjak.
sipas një shpjegimi, u rrithte gjak pa pushim. Smundje. U pushonte, rrjedhja e gjakut. Sipas një shpjegimi tjetër, burimet ujore u kthyen në gjak. Kanalet e ujit, lumejt, fuset, nga të cilat nxjerrin ujë për të pirë, u kthyen në gjak. Dhe nuk kishin ujë të pishëm. Këto që në forma dënimi që Allahu i lartësuar u dha atyre, dhe që qenë shenja që Musa ishte i dërguar Allahut, ata duhet pranonin Allahun si Zotin e vetëm, duhet ta pranonin Musa ishte i dërguar në Allahut, duhet i bindeshin Musait dhe duhet i linin të lirë banu Israilit. Musa alayhi shkoi dhe u bëri thirrje Firaunit dhe Kiptëve, të pranonin Allahun, të adhuronin Allahun një vetë. Por ata nuk pranuan me krye lartësi. U bëri thirrje ta pranonin atë vetë Musa ishte i dërguar të Allahut, të mos i shtypnin banu Israilit, popullin e Musait, i linin të lirë, të iknin në tokë. Por ata nuk pranuan. Se ishin shenja të qarta nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Festekbaru, u treguan kryelar dhe nuk i pranuan shenjat e Allahut, nuk i pranuan argumentet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa kanu qawman mujrimin, dhe ata ma përpara, para se të vinin këto shenja, kanë qenë njerëz kriminal. Mohuan Zotin, mohuan të dërguarin e Allahut, dhe bënin gjunahe, bënin krime, silleshin arrogant, i shtypnin banu Israilit. Mohonin Zotin, mohonin fenë e Allahut, mundonin dhe robërit e Allahut. Këto janë krime të mëdha që bënin ata. Dhe prandaj u erdhën dënimet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga ajeti mësojmë se Allahu lartësuar ka ushtritë e qiejve dhe tokës. Uji është në dorë të Allahut. Vërshimi i ujit, Allahu çon vërshimin e ujit. Mund ta çojë si dënim. Kafshët dhe insektet janë dorë të Allahut. Dhe Allahu lëshon. Ushtri karkalecës, si do përballen njerëzit me ta? Allahu lartësuar lëshoi insekte më të vogla se karkalecët. Thuhet që el-qummel ka qenë një lloj karkaleci i vogël, që nuk fluturonte. Dhe që dëmtonte kafshët, dëmtonte të mbjellat, bimet e tyre, frutat, drithrat. Si do nuk përballeshin dot me to. E mbani veten si të fuqishëm, mohonin Zotin. Por edhe këto dënime, cilat nuk e përballonin dot. Askush nuk ja del dot me ushtritë e Allahut. Askush nuk mund të mposht dot ushtritë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse Allahu vendos të dënoj dikë, ai nuk ja shpëton dot dënimit. Nuk shpëton dot vetëm nëse dëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ajo që dëgjojmë në kohën tonë, ca shprehje të këqija se jemi në luftë me smundje, do ta mposhtim smundjen. Fjalë arrogance, menimësie, nuk janë sakta. Në vend që njerëzit drejtohen Allahut, t'i luten Allahut që t'i mbrojë nga smundja dhe t'u largojë smundjen, shprehin fjalë të tilla arrogante. Siç duket, smundja nuk i ka shtrëmuar. Se po t'i shtrëmonte smundja, nuk do shpreheshin kështu. Por do të bënin siç bëri Firauni, bashkë me Kiptët, Firauni dhe populli i tij, të cilët kur i kapën dënimet, shkuan tek Musa dhe i kërkuan atij që t'i lutej Allahut të largonte dënimin prej tyre. Do ta përmend këtë fakt edhe pak më pas. Atëherë do të më ushtritë e Allahut.
duhet i lutën Allahu të largoj smundje dhe dënimin prej tyre. Ajeti tregon se këto gjëra që a dërgoi Allahu, a dërgoi si dënim aty. Kështu që metet, vulkanet, vërshimet, insektet e dëmshme që përhapen mas, mikrobet, smundjet që kanë përhapje të madhe, epidemit, murtajat, janë dënim nga Allahu. Janë dënim nga Allahu subhanahu wa ta'ala, që njerëzit dhe janë shenja nga Allahu. Se ka disa që thonë janë shenja nga Allahu, është e vërtetë. Kjo shenjë. Por që janë dënim nuk është e vërtetë. Themi Allahu subhanahu wa ta'ala u dërgoi këto shenja. Këto shenja këto që shenja të Allahut, po njëherë është janë edhe dënim nga Allahu i lartësuar për Firaunin dhe popullin e tij. Prandaj dhe në ajetin që vjen pas këtij Allahu i lartësuar thotë: وَلَمَّا وَقَعَ عَلَيْهِمُ الرِّجْزُ قَالُوا يَا مُوسَى ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِندَكَ. Kur i zuri dënimi, rrijz është dënimi. Kur i zuri dënimi, ata shkuan tek Musa dhe i thanë: O Musa, lutu Allahut, duke i përmendur atij besën, profecinë që të ka dhënë. Duke i përmendur si një mjet e wasur. Ky është një shpjegim që kanë bërë dietarët. Ose kuptimi është lutu Allahu subhanahu wa ta'ala. Sipas asaj që ka shpallur ty Allahu që me lutje largohet e keqja, largohet dënimi dhe mundimi. Pra lutu Allahu që të na largojë këtë dënim. La in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna lak wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Nëse ti do të largosh dënimin për nesh, pra nëse do t'i lutesh Allahut, dhe Allahu do të largojë dënimin për nesh, ne do të besojmë ty, i dhanë besën Musait se do t'i besonin. Wala nursilanna ma'aka bani Israil, dhe do t'i lëm të lirë banu Israilit që të vinë me ty. Firauni dhe populli i tij ishin mosbesimtar. U erdhën shenjat, u erdhën dënimet, dhe u zun ngusht. Ma përpara silleshin arrogant dhe s'doshin me ja ditë. Po erdhi dënimi nga Allahu e ulën kokën. Erdhën tek profeti Allahu, tek Musa alayhi salatu wassalam. Dhe i thanë lutu Allahut të largojë dënimin prej nesh. Kështu pra në momentin kur kafirin e kap dënimin, atëherë e deklaron që ka Zot. Dhe i drejtohet Allahut, kërkon lutje Allahut. Kërkon Allahut, i lutet Allahut. Firauni dhe populli i tij shkojnë tek Musa dhe i kërkojnë atij që t'i lutet Allahut për largimin e dënimit. Kuptohet që Musa alayhi salatu wassalam i lut Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu lartësuar e largoi dënimin prej Firaunit dhe Kriptëve për një kohë, deri në afatin që ata do të jetonin në këtë botë. Falamma kashafna anhum ar-rijsa ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. Kur ne e larguam dënimin prej tyre, deri në afatin që ata do të jetonin në këtë botë, deri në afatin e shkatrimit dhe mbytjes tyre. Allahu e largoi dënimin përkohësisht. Deri në afatin kur do të vinte dënimi i mbytjes. Por ata, kur Allahu e largoi dënimin, e thyn besën. E thyn besën që i dhanë Allahut dhe i dhanë profetit Allahut Musa alayhi salam. Dhanë besën që do të besonin, nuk besuan. Dhanë besën se do t'i linin të lirë banu Israilit, nuk i lanë të lirë ata që të shkonin në tokën e Allahut, që të shkonin bashkë me Musain.
alayhi salatu wassalam. Sipas një shpjegimi të dietarëve, walamma waqa alayhim ar-rijsu, kur i zuri dënimi, sipas një shpjegimi të dietarëve bëhet fjalë për smundjen e murtajës. U ras smundja e murtajës. Allahu subhanahu wa taala e di më mirë. Gjithsesi, si ato që përmenden në ajet, edhe smundja e murtajës janë dënime nga Allahu. Dhe nga kjo del se katastrofat, belat që përhapen mas, smundjet që përhapen mas, janë dënim nga Allahu. Ky është kuptimi i ajeteve të Kuranit. Për këtë dëshmon dhe hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam, në cilin kur flet për smundjen e murtajës e ka quajtur dënim. Usame ibn Zeid radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: inna hadha al-marada aw as-suqma kana adhaban ba'athahu Allahu ala bani Israil aw ala ta'ifatin min bani Israil wa qad baqiyat minhu baqiyah. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë për smundjen e murtajës, ajo që një dënim që Allahu lartësuar ka dërguar një pjesë të Banu Israil. Dhe ka mbetur diçka nga smundja e murtajës që Allahu lartësuar e çon nga një kohë në tjetër. Nga një kohë në tjetër është shfaqur smundja e murtajës. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith e ka quajtur smundjen e murtajës dënim. Murtaja ka qenë një smundje epidemike. Të njëjtën gjykim kanë dhe smundjet e tjera epidemike, smundjet përhapen mas dhe shkaktojnë shumë vdekje. Ato janë dënim, por për kafirat. Ndërsa për muslimanët janë mëshirë. Janë dënim sepse kështu i ka quajtur i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka quajtur smundjen e murtajës, dhe të njëjtën gjykim kanë edhe smundjet e tjera të cilat kanë pasojë të ngjashme me smundjen e murtajës. Pasi shariati nuk bën dallim mes dy gjërave të njëjta, të barabarta, të ngjashme. Ka dhe një hadith tjetër në cilin i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam smundjen e murtajës e ka quajtur dënim. Aisha radhiyallahu anha, sikur se shënon Buhariu në sahihun e tij, ka treguar se ka pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam për smundjen e murtajës. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: innahu adhabun yab'athuhu Allahu ala man yasha'u min 'ibadihi wa qad ja'alahu Allahu rahmatan li hadhihi al-ummah. Smundja e murtajës ka qenë dënim të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala, ose smundja e murtajës është dënim që Allahu ja dërgon kujt të dojë prej robërve të tij. Por Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë atë mëshirë për besimtarët. فليس من مسلم يكون في بلد يقع فيه الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لن يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës radhiyallahu anha, duke i shpjeguar mbi smundjen e murtajës: kjo smundje është dënim që Allahu ja dërgon kujt të dojë prej robërve të tij, por kuptohet qafirave. Ndërsa për besimtarët, thot profeti, Allahu lartësuar ka bërë mëshirë. Kështu që sipas këtij hadithi, smundja e murtajës është dënim për kafirat. Për besimtarët është mëshirë. Atëherë smundjet janë dënim për kafirat. Sidomos smundjet epidemike. Hadithi është i qartë se në Buharit. Kush pranon profetin dhe hadithet e tij duhet ta pranojë këtë fakt. E kush nuk e pranon, çështja e tij ndorë të Allahut. Por hadithi qartësisht e thotë që është dënim për kafirat. Ndërsa për besimtarët është mëshirë. Është mëshirë sepse besimtari merr shpërblim nëse duron. Është mëshirë sepse besimtari pastrohet nga gjunahet. Smundjet e pastrojnë besimtarin nga gjunahet nëse duron. Nuk shprehet pa Allahut. Nuk e shan smundje.
Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një hadith, thot kur Allahu do të mirë besimtarin i jep sprova, do të vazhdoj belaja për besimtarin derisa të ecë në tokë mos ketë asnjë gjuna, thotë në një hadith tjetër. Në një hadith profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk ka besimtar që e prek smundje, lodhje, stres, shqetësim, breng, hidhrim. Ai sa edhe gjembi që hyn në trup, vetëm se Allahu lartësuar ka më fshi gjunahet për shkak të këtyre gjërave. Është edhe mund të jetë ngritje grade tek Allahu. Ngritje grade për besimtarin ka Allahu. Ndoshta njeriu ka një gradë tek Allahu, muslimani ka një gradë tek Allahu që sa arrin me punët e veta dhe Allahu lartësuar i jep sprovën në mënyrë që të arrijë atë gradë. Kështu thuhet në një hadith tjetër profetit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit që durojnë atëherë kur i prekin smundje arrin shpërblim të madh. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam pastaj thotë nuk ka besimtar që rrin në vendin e vet. Nuk ka besimtar që ndodhet në një vend ku bie smundja murtajës. Edhe rri aty. Rri në vendin në këtë vend. Duke treguar durim dhe duke shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut, vetëm se ky besimtar do ta ketë shpërblimin si shpërblimi i shahidit. Nuk ka besimtar që ndodhet në një vend në të cilin bie smundja murtajës dhe qëndron në këtë vend. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë qëndron këtu në këtë vend. Sipas i transmetimi. Por ka një transmetim në Muslim, ky transmetim është sahih në Buharit. Dhe gjitha variantët e transmetimit në sahih në Buharit janë qëndron në vendin e vet, vendin ku garon smundja. Ka një transmetim në Musnedin e Imam Ahmedit në të cilën thotë fejem kuthu fi bejti, qëndron në shtëpinë e vet. Por unë i kam pa transmetimet vetëm në një vend, jo në të gjitha vendet në Musnedin e Imam Ahmedit sillet kështu, vetëm në një vend, Musnedin e Imam Ahmedit sillet në këtë mënyrë. Senedi është i saktë, në fakt, sillet në këtë mënyrë, qëndron në shtëpinë e vet. Atëherë themi që përparësi kanë transmetimet në cilat thonë në vendin e vet. Sepse disa e kanë sjellë këtë transmetimi që gjendet në Musnedin e Imam Ahmedit. Për të kuptuar që kush qëndron në shtëpinë e vet, ai që nuk del nga shtëpia, nuk arrin këtë mirësi dhe këtë problem. Kjo është e vërtetë. Se kanë kuptuar kështu muslimanët. S'pari njerë themi që shumica e transmetimeve thonë kur qëndron në vendin e vet. Qëndron në vendin e vet, fi beledi. Dhe vetëm një transmetim. Kështu që ky duhet të jetë transmetim shadh. Në qoftë se do të shihet si një transmetim që është në kundërshtim me transmetimin tjetër që thonë vendin e vet. Është anormal me fjalë, është pa rregull. Por mund të shpjegohet në përputhje me transmetimet e tjera. Themi që kur thot profeti në shtëpinë e vet, ka pasur për qëllim që me qëndruar në këtë vend, ku ndodhet shtëpia e tij. Po jo se nuk i lejohet njeriut me dal nga shtëpia kur bie smundja murtajës. Dhe praktika e muslimanëve ndër shekuj tregon që s'është kuptuar kështu hadithi. Muslimanët kanë dalë nga shtëpitë e tyre për të kryer punët, për të plotësuar nevojat jetike, kanë shërbyer prindërve, kanë ruajtur lidhje me njerëzit e fisit, kanë bërë hizmet smundve, kanë marrë pjesë në xhenaze. Këto lloj shpjegimesh që dalin kohën tonë në kushte kur bien smundje të rënda epidemike, nuk kanë ekzistuar këtë dietarët e ummetit. فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لن يصيبه إلا ما كتب له, duke ditur se nuk ka për t'i rënë vetëm sa ajo që ka caktuar Allahu për të, vetëm sa ai ka për të marrë si shpërblim i shahidit. Ka thënë Ibn Hajar al-Asqalani në librin Badul Ma'un, por edhe në Fathul Bari.
Hadithi nën kupton se ai njeri që qëndron në vendin e vet ku bie smundja e murtajës, të një gjykim ka dhe smundje të tjera, qëndron aty me durim dhe duke shpresuar shpërblimin e Allahut, do ta marrë shpërblimin si shahid, qoftë edhe nëse nuk vdes. Kjo kuptohet nga hadithi. Nëse vdes e merr, nëse ka durim, muslimoni që duron dhe shpreson shpërblimin e Allahut, fiton gradën e shahid. Por edhe ai që qëndron në këtë vend me durim dhe nuk e gjen vdekja. Qoftë që ka prekur smundja murtajës dhe shërohet, qoftë ku nuk e prek smundja. Edhe ky e merr shpërblimin e shahidit, sikur se kuptohet nga ky hadith. Atëherë në këtë hadith profeti sallallahu alajhi wasallam smundjen e murtajës e ka quajtur dënim për kafirat dhe edhe smundjet e tjera epidemike kanë të njëjtin gjykim si ajo. Këto dënime vijnë për shkak të gjunaheve të njerëzve. Janë si pasojë e gjunaheve. Smundjet epidemike vijnë si pasojë e gjunaheve që bën njerëzit. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të cilin ka transmetuar Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu: "Idha dhahara fi qawmin az-zina wal-riba faqad ahallu bi anfusihim 'iqab Allah." Në qoftë se shfaqen në një vend zinaja e immoraliteti dhe kamata, nëse shfaqet në një popull kamata dhe immoraliteti, ata sjellin për vete dënimin e Allahut. Domethënë përhapja këtyre dy gjunaheve të rënda bëhet shkak për zbritjen e dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Bëhet shkak që ata ti përfshi ti godas dënimi i Allahut të lartësuar. Ka vende ku immoraliteti është shumë i përhapur në kohën tonë. Nuk e kanë as pak problem immoralitetin dhe veset e ulta e punët e turpshme. I quajnë të lishme, nuk i dënojnë, shoqëria e pranon si punë normale. Allahu na ruaj. Kamata është përhapur në gjithë botën. Dhe këto sjellin dënim nga Allahu lartësuar. Në një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min qawmin yu'malu fihim bil ma'asi, hum akthar wa azzu mimman ya'maluha illa 'ammahum Allahu bi'iqabin min 'indih." Nuk ka njerëz në mesin e të cilëve bëhen gjunahe, ndërkohë që këta njerëz janë më shumë se ata që kryejnë gjunahet dhe janë më të fortë se ata që kryejnë gjunahet. E megjithatë nuk i ndalojnë nga veprimi i gjunaheve, vetëm sa Allahu ka për t'i godat, ka për t'i përfshirë të gjithë në dënim. Allahu do të lëshojë një dënim që i godet të gjithë. Dhe këtë dënime të tilla hyjnë edhe smundje që përhapen mas. Allahu subhanahu wa ta'ala na ruaj. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ya ma'shar al-muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihin a'udhu billahi an tudrikuhun. Lam tafshu al-fahishatu fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa ibtulu bit-tawa'in wal-awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw." Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu tregon se i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam u është drejtuar ca muhaxhirëve, ka qenë një 10 muhaxhirë dhe njëri prej tyre ka qenë Abdullah ibn Umar. U ka thënë 5 gjëra lus Allahun që të mos u zëjnë juve. Mos harrini kohën e tyre kur ndodhin ato. Nuk ndodh që të përhapet immoraliteti në një popull. Punët e ulta, punët e turpshme. Vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala ka për t'i sprovuar, ka për t'i dënuar me smundje që nuk kanë ekzistuar tek paraardhësit, tek të mëparshmit.
Dhe në fakt në kohën tonë janë përhapur sëmundje që nuk kanë ekzistuar më përpara. Sëmundje kanceroze, lloj kanceri që s'ka pas ekzistuar më përpara. Sida. Kjo epidemia që është përhapur në muajt e fundit. Këto lloj sëmundjesh kanë ardhur për shkak të sëmundjeve, për shkak të gjunaheve të njerëzve. Dhe nga gjunahet janë veset e ulta dhe punët e turpshme. Immoraliteti në ca vende është shumë i përhapur. Veset e ulta dhe punët e turpshme janë shumë të përhapura. Homoseksualizmi po mbrohet me ligj. Homoseksualët po mbrohen me ligj. Homoseksualizmi po mbështetet dhe po nxitet. Ka shtete që që financojnë projektet për përhapjen e kësaj pune të turpshme. Ka organizata që stimulojnë dhe mbështesin përhapjen e saj. Kështu që ajo bëhet shkak për dënimet që vinë, për sëmundje që përhapen. Allahu lartësuar na ruajt. Edhe në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam atëherë ka përmendur se si pasojë e gjunaheve vinë sëmundje të rënda. Atëherë sëmundjet e rënda të përhapura në masë janë dënim. Kështu kuptohet në hadith. E dyta gjë që ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith. وَلَمْ يَنْقُصُوا الْمِكَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا ابْتُلُوا بِالسِّنِينِ وَنَقْصِ الْمَؤُونَ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ. Dhe nuk ndodh që njerëzit të masin e të peshojnë mangët. Kjo nuk kupton hilet dhe mashtrimin në shitblerje. Kur masin kur peshojnë njerëzit. Hilet dhe mashtrimet dhe padrejtësia në kontrata dhe në gjitha marrëdhëniet ndërnjerëzore. Hilet, mashtrimet, pabesia, padrejtësia, përfitimet e palishme në kontrata dhe në gjitha marrëdhëniet ndërnjerëzore sjellin si dënim paksim të rezervave dhe të ushqimeve, padrejtësi dhe qeveritar zullumqar. Njerëzit ankohen nga qeveritar zullumqar. Ky sistem mbytës që ka bërë të ngrihen çmimet, të shtrejtohen kushtet e jetesës. Shumë popull janë të zhytur në varfëri ekstreme. Kohët e fundit për shkak të kësaj sëmundje po krijohen telashe ekonomike, vështirësi financiare, probleme. Këto nga vinë. Edhe këto vinë nga gjunahet e njerëzve. Njerëzit, shumica atyre kanë hile në shpirt. Ka që marrë rishfet. Këtu në vendin tonë, për shembull. Shumica e njerëzve, po të jepet mundësia marrën rishfet. Nuk se kanë këtë ndjenjë ndershmërie. Shumica. Smundje e madhe e përhapur në shoqëri. Atëherë, kjo sjell si pasojë dënim, Allahu lartësuar na ruaj. E treta, وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْطَرُوا. Dhe në qoftë se njerëzit nuk do t'japin zakatën e pasurisë, Allahu lartësuar do të bëjë që të mos binë rreshje shiu nga qielli. Dhe po të mos ishin kafshët, nuk do lëshonte Allahu lartësuar asnjë pikë shiu nga qielli. Kur njerëzit nuk japin zakatën, atëherë vjen dënim nga Allahu lartësuar. E katërta, وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ سِوَى أَنفُسِهِمْ فَأَخَذَ بَعْضَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ. Dhe në qoftë se njerëzit thyejnë besën që i kanë dhënë Allahut dhe besën që i kanë dhënë të dërguarit e Allahut, Allahu lartësuar ka për të lishuar një armik dhe do të marrë pasuritë që kanë dorë. Kafirat me shtetet, ushtrit dhe organizatat të tyre.
marrin pasuritë e muslimanëve. Pasuri mbi toksor dhe pasuri nën toksore. Në kohën tonë ka forma dhe më të sofistikuara për të zhvat dhe për të përvecuar pasuritë që kanë muslimanët. Vendet islame në përgjithësi janë pasura. Kanë pasuri nën toksore, kanë edhe fusha, toka pjellore, mundësi. Por si ka mundësi që shumica e muslimanëve vuajnë nga varfëria? Si ka mundësi që të rritë vendeve islame domethënë ëndra e tyre më e madhe është që të arrijnë perëndim dhe të bëjnë jetën atje. Janë gjunaat tona ato të cilat kanë bërë që kafirët të vinë shfrytëzojnë vendet islame. Të zhvasin pasuritë që kanë muslimanët në dorë, që muslimanët jetojnë në varfëri. Muslimanët nuk kanë respektuar fjalën që ka dhënë Allahu dhe dërguarit e Allahut. Por çfarë fjale i kemi dhënë Allahut? Çfarë bese i kemi dhënë Allahut dhe dërguarit të tij? Besa që ta adhurojmë vetëm mos i bëjmë shok. Ka muslimanë që bëjnë shirk. Vende ndryshme të botës islame ka tyrbe. Besa që mos me bëj gjunahe. Ka muslimanë që bëjnë gjunahe të mëdha me kryer detyrat e fesë. Shumica e muslimanëve nuk e falin namazin. Për ka probleme të mëdha. Dhe e fundit, gjunahu i pesë që ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ. Dhe nëse prisit e tyre nuk do të udhëheqin, nuk do të qeverisin, nuk do të gjykojnë sipas asaj që ka zbritur Allahu, domethënë me ligjet e shariatit, vetëm se Allahu lartësuar do të bëjnë që të plasin konfliktet luftarake ndërmjet tyre. 5 gjunahe ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto 5 gjunahe sjellin pasojat që u përmendën. Sjellin dënimet që u përmendën. Atëherë, dënimet, vujtjet, sprovat e mëdha, smundjet që përhapin mas, vinë si pasojë e gjunaheve. Të këqijat në dynjën dhe në ahiret vinë si pasojë e gjunaheve. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an: "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Është përhapur fesadi në det dhe në tokë. Bima kasabat aydi an-nas, si pasojë e asaj që njerëzit, është përhapur fesadi, prishja në tokë dhe në det. Fjala ndet mund ketë kuptimin zonat bregdetare, sipas një shpjegimi që kanë dhënë komentuesit e Kuranit. Por edhe ishujt, edhe deti, sipas shpjegimit tjetër. Atëherë është përhapur fesadi në tokë dhe në det, për shkak të gjunaheve që kanë bërë njerëzit. Bima kasabat aydin nas, për shkak të gjunaheve që kanë bërë njerëzit. Liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu. Me qëllim që Allahu lartësuar t'i bëjë të vuajnë një pjesë të pasojave të gjunaheve që kanë vepruar. Dhe në mënyrë që njerëzit të kthehen tek Allahu, të përmirësojnë vetveten, të bëjnë tobe, të heqin dorë nga gjunahet, zbatojnë detyrat e fesë, besojnë në Allah, besojnë ditën e gjykimit, besojnë në Allah, besojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, besojnë Kur'anin, të ecin në rrugën e Islamit, kryejnë detyrat dhe truhen nga gjunahet. Në fillimin e ajetit Allahu lartësuar thotë dhahara al-fasadu, është përhapur fesadi. Çdo të thotë fjala fesad. Fjalën fesad e kanë përdorur dhe edhe në vendin tonë e kanë përdorur këtë fjalë më përpara. Fesad do të thotë prishje. Çfarë përfshin fjala prishje? Qëndrimi më i saktë i komentuesve të Kuranit është se përfshin çdo lloj prishje. Përfshin gjëra të cilat vijnë nga Allahu, po si pasojë e gjunaheve të njerëzve, siç është
janë tërmetet, vulkanet, tronditjet, përmbytjet e tokës, smundjet epidemike, smundjet që përhapen mas, të gjitha ato hynë këtu. Pasi gjunahet sjellin si pasojë këto bela. Së dyti, fjala prishje përfshi fesad, përfshin dhe gjunahet që bën njerëzit. Gjunahet, padrejtësit, shtypja, zullumi, përfshin gjithashtu konfliktet, kputja e lidhjeve mes njerëzve, të gjitha këto hyn ke fesadi. Është përhapur fesadi si pasojë e gjunaheve që kanë bërë njerëzit. Allahu thot bima kesebet eidin nas. Është përhapur fesadi si pasojë e gjunaheve që kanë bërë njerëzit. Atëherë smundja e përhapur në mas, si pas këtij ajeti vjen për shkak gjunave që kanë bërë njerëzit. Kështu që ajo që kanë thënë disa interpretues të këqij, se smundja e përhapur në mas nuk është dënim nga Allahu. Nuk është dënim nga Allahu për kafirat, është shpjegimi pa vlerë. Është interpretimi pa sakt. Sepse Allahu i lartësuar ka përmendur që fesadi është përhapur në detën tokë për shkak të asaj që njerëzit kanë bërë nga gjunahet. Për shkak të gjunave që kanë bërë njerëzit. Atëherë, gjunahet sjellin si pasojë smundje që përhapin në mas, sjellin bela që prekin njerëzit në mas. Këta njerëz që bëjnë interpretime të tilla, sigur nuk duan që njerëzit marrin mësim, që njerëzit heqin dorë nga gjunahet. Allahu u jep mësim njerëzve. Allahu dërgon shenja, Allahu dërgon dënime që njerëzit të zgjohen, që njerëzit kthehen rrugën e Allahut të lartësuar. E këta dalin në kundërshtim me punët e Allahut, me caktimin e Allahut, me ato që Allahu i lartësuar i dërgon si shenjë, si mësim, apo dhe si dënim për njerëzit. Bima kesebet eidin nas, li yudhiqahum ba'da alladhi amilu. Që Allahu t'i bëj njerëzit të vuajnë një pjesë të pasojave të gjunave që kanë vepruar. Atëherë Allahu i lartësuar ka përmendur shumë qartë që ato që vinë shkak gjunave të njerëzve, dënimet dhe pasojat që vinë nga gjunahet e njerëzve, janë dënim nga Allahu. Allahu i lartësuar bën që njerëzit të vuajnë dënime të tilla, të cilat janë një pjesë e pasojave të gjunave të tyre. Kështu që belat që përhapen mas, mundjet që përhapen mas, janë një pjesë e pasojave të gjunave. Se sigur Allahu i lartësuar t'u jepte njerëzve të gjithë pasojat e gjunave të tyre, nuk do shpëtonte njeri. Por Allahu ka dërguar vetëm një pjesë të pasojave të gjunave. Edhe përhapet kjo smundje. Përhapet dhe belat të tjera Allahu i lartësuar na ruaj. Po kush është urtësia? Allahu kërkon që njerëzit të kthehen tek Allahu, të kthehen në fenë e Allahut, la'allahum yarji'un. Allahu ka jep dënimet e gjunaheve, jep pasojat e gjunaheve, bën që njerëzit të vuajnë pasojat e gjunaheve, me qëllim që ata të kthehen tek Allahu, të kthehen në fenë e Allahut. Shumica e njerëzve nuk e besojnë të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nuk e besojnë Kur'anin, nuk e besojnë ditën e gjykimit, las në botë. Nuk ecën rrugën e Allahut. Allahu dërgon dënimet. Dhe një nga dënimet është smundja që përhapet mas. Që njerëzit kthehen, të thrasin mendjes, të bëjnë tobe, të heqin dorë nga gjunahet, të kryejnë detyrat e fesë, la'allahum yarji'un, në mënyrë që njerëzit të kthehen.
Prandaj ne duhet të bëjmë thirrje atyre që kemi mundësi, atyre që na ngjojnë fjalën. Ky është një dënim nga Allahu. Që të kthehemi tek Allahu, të kryejmë siç duhet detyrat e fesë, namazin, zakatin, agjërimin, haxhin, respektin ndaj prindërve, ruajtjen e lidhjeve me njerëzit e fisit, të ruhemi edhe nga gjunahet, siç është immoraliteti, kamata, vjedhja, rrushfeti, padrejtësia, e tjerë. Atëherë pra, Allahu subhanahu wa ta'ala i jep pasojat e gjunaheve, i jep dënimet që njerëzit të kthehen tek ai. Dhe nëse njerëzit do të kthehen, Allahu subhanahu wa ta'ala u largon të këqijat. Allahu i mbron nga të këqijat. Allahu ndron gjendjen. Prandaj dhe në një vend tjetër në Kur'an Allahu i lartësuar thotë: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون." Sikur banorët e qyteteve të besonin dhe t'ja kishin frikën Allahut e kështu të largoheshin nga gjunahet, ne do t'u jepnim mirësi nga qielli. Domethënë do t'u alëshonim rreshtit e shiut me bollak. Dhe do t'u nxirrim gjithashtu mirësitë nga toka, bjimësinë, pemët, frutat, perimet, drizrat nga toka. Por ata mohuan. Dhe ne i dënuam si pasojë e gjunaheve të tyre. Nga ajeti atëherë kuptojmë se kur njerëzit besojnë dhe ja kanë frikën Allahut, kryejnë detyra dhe ruhen nga gjunahet, Allahu subhanahu wa ta'ala u jep mirësi, u azbret mirësi nga qielli dhe u nxjerr ato nga toka. Allahu a përmirëson gjendjen, Allahu a largon smundjet, Allahu a ruan shnetin. Allahu subhanahu wa ta'ala u jep pasuri dhe bollak. Ne kërkojmë shnet. Kërkojmë që mos na prekin smundjet. Ne kërkojmë siguri, mos kemi konflikte dhe luftra. Ne kërkojmë që Allahu të rregullojë gjendjen ekonomike. Kemi të mira dhe mjete e jetës. Allahu i premton këto gjëra nëse ne do rregullojmë besimin, nëse ne do kryejmë detyrat, nëse do të ruhemi nga gjunahet. Kështu që zgjidhja për njerëzit është t'i kthehen besimit në Allah, besimin ditën e gjykimit. Besojnë Kur'anin dhe profetin sallallahu alaihi wasallam. Të ecën rrugën e profetit, t'i kryejnë detyrat e fesë dhe të ruhen nga gjunahet. Allahu lartësuar gjithashtu ka thënë në Kur'an: "Walau anna ahla al-kitabi amanu wattaqaw لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم." Sikur i thtarët e librit, jehudit dhe krishterët, të besonin, dhe t'i ruheshin Allahut, duke kryer detyrat dhe duke u larguar nga gjunahet. Të besonin të dërguarin Allahut profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse është përmendur në Teurat dhe në Injil. Nëse ata do të besonin, ati besonin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Që është thirrje për mbar kafirat, sidomos krishterët dhe hebrejt, që të heqin dorë nga gjunahet, të heqin dorë nga kufri, të pranojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E të ecën rrugën e tij, e të ruajnë dënimin e Allahut, pa besim, pa zbatuar detyrat e fesë, nuk ruhet dot njeriu nga dënimi i Allahut. Pra nëse ato do të bënin kështu, لكفرنا عنهم سيئاتهم, thot Allahu, ne do t'u afshinim gjunahet, do t'u afalim gjunahet. Wala adkhalnahum jannatin na'im, dhe ditën e gjykimit ne do t'i çonim ata në kopshtet e begata, në xhenete. Walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim, dhe nëse ata do të zbatonin siç duhet Tauratin dhe Injilin, në të cilin përshkruhet profeti Muhammed, në të cilin flitet për Kur'anin, flitet për ummetin islam,
Nëse ata do zbatonin siç duhet Teuratin dhe Injilin, wa ma unzila ilayhim min rabbihim. Dhe atë që u zbriti nga Zoti i tyre, që është Kurani. Allahu zbriti Kuranin dhe duhet që i besojnë Kuranit dhe zbatojnë legjislacionin e Kuranit e të ecën rrugën e Kuranit. Wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allahu do t'i furnizonte me çdo shkak. Do t'u zbriste rreshtet e shiut nga lart. Dhe do t'u nxirrte bimësinë dhe mirësitë nga toka. Pra Allahu i lartësuar do të jepte atyre mirësi të shumë. Edhe nga ky ajet atëherë, nga këto ajete që përmenda, del se nëse njerëzit besojnë dhe ja kanë frikën e Allahut, Allahu subhanahu wa taala u jep mirësi. Allahu i ruan nga të këqijat. Allahu jep bollak në mjetet e jetës. Elus Allahu subhanahu wa taala që ta përmirësoj gjendjen tonë. Elus Allahu subhanahu wa taala na ruaj nga smundjet. Elus Allahun që të na bëj dobi me këto që i tregova. Elus Allahun që na bëj banor të xheneteve të larta. Walhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد